këtu kemi përqendruar disa nga objektet më interesante që të tërheqesh atë turistin të japësh informacion. Shiko sa interesante janë këtu. Këtu janë të gjitha që janë një pjesë. Një pjesë ne folëm në fillim për rrotën e Qerrës. Kjo që me diametër 1.8 metra. Llogaritë se çfarë është ndodhet tani rrota e Qerrës. Kjo ndodhet në fondet e gjetjeve arkeologjike në institut. Natyrisht është pjesë sepse nuk ishte kështu, këtu është momenti që është zbuluar. Po ky guri këtu është prapë shumë interesant, është guri peshës. Këto janë etalonët, 1 kg gjysëm, e kupton? Dhe kjo është përsërisht një objekt shumë i rrallë. Ky objekt i këtu. Këtu kishte në çdo shtëpi këtu, është zbuluar kjo. Ky është mulliri. Mulliri që bluanin drithrat, këto produktet bujqësore dhe hidheshin këtu dhe bëheshin me dy pjesë dhe me dorë kishte çdo shtëpi që bënte e kishte hynin tek inventari pra, i kuzhinës. Të gjithë zejtarët ishin në Antigone, që nga gurgdhëndësit, po, që nga ka objekte artistike pëllurës, shumë interesante. Janë gjetur gjithashtu sot një monedë i famshëm që njihet në gjithë botën, njihet një racë e fortë qenësh. Dhe është gjetur këtu është në broncë. Këtu është zoti Budina për shkak të gjatë gërmimeve. Është dëmtuar pak fotografia, po është vërtet një njerëz që pas Spiros vjen Budina dhe pas Budinës vjen Çondi. Për mua si gazetar. Spiro që e ndërtoi dhe pastaj ai që rizbuluan. Ai që zbuloi, profesor Budina. Ose këto janë enë të përdorimi të përditshëm. Shiko sa interesant peshorja e gjërave të vogla me shumë vlerë. Kjo është një peshore, dy anët e peshore. Shiko sa interesante. Dhe nga më interesante, gjetjet më interesante që intrigojnë shumë, janë këto këtu. Këto të voglat janë gjetur në fund të një pitosi. Pitosi është ai qypi i madh që mbaheshin produktet, rruheshin produktet. Dhe çfarë është kjo? Këtu është një bisht kali, është një dorë femre ose mashkulli me unaz, kjo dora, dhe kjo është për krenarja e kalit. Ja kjo këtu që e mbante kali kur përfshihej në luftime, që të ruhej fytyra e kalit. Çfarë thonë arkeologët për këtë? Dyshojnë që ka qenë një monument i madh i Piros. Ka qenë këtu, monumenti. Ka qenë këtu. Këto janë pjesë të një monumenti, janë në broncë, domethënë të cilat sipas teknologjisë së ndërtimit të monumenteve të mëdha, bashkoheshin për të ngritur. Dhe teoria e Çondit dhe e Budinës është që kjo ose ka qenë ndërtime sipër, janë pjesët që do ndërtohej, ose gjatë shkatërimit që i është bërë qytetit, dikush i ka marrë si gjëra të shenjta dhe i ka futur në këtë, i ka fshehur këtu. Këta janë shumë interesante këto histori. Janë mundësime, por ndërkohë të gjitha janë këtu. Pra një muze këtu do ishte fantastik. Gjetjet janë aq shumë që unë i njoh, janë aq shumë sa të ndërtosh dy muzeume. Arkeologjike, me gjetje arkeologjike, ka... Nëse, ëngjëll është edhe kjo, që njerëzit kanë qenë në kërkim të mirëqenies deri tani. Tani është më ndryshe, janë kërkim të identitetit. Dhe ndërsa kërkojnë identitetin, vende si këto bëhen të jashtëzakonshme, si vende unike, ku ti mund të vish, të kërkosh për veten më shumë. Të dëgjosh historitë të tua, me cilat pastaj të mburesh pa fund. Kështu që ne vim në kohën kur ka ardhur koha, që këto vende të hapen më shumë për ne, që kërkojmë identitetin, kudo qofshim, kurdo ku kthehemi në Shqipëri dhe vim në Gjirokastër, është Antigonea që na thret në të gjitha mënyrat. Jam këtu me një prej arkeologëve që ka gërmuar shumë në Antigone edhe ka shumë për të treguar, aq shumë sa unë nesër mbaroj, apo jo? Po të fillojmë ne, kur mbaroj, as nesër nuk mbaroj. Gërmimi parë këtu,
Kur është bërë? Në çfarë viti? Në 65. Në 65 është gërmuar për herë të parë. Budina erdhi me ekip të madh në vitin 1966. Fati e çoi të gjendë emrin e qytetit. Në 66. Gjeti ato testat antigones prej bronci janë. Ato mund të jenë votive, për votim, po mund të jenë dhe për të futur në teatr, se këto i gjim në finiq. Po jo në bronc. Niveli ekonomik i zhvillimit të qyteteve këtij territori këtu është bashkohor. Në kultura jonë ka qenë bashkohore me gjithë Evropën. Edhe ato gjejm në Athinë, i gjim në Prebalte në Foinike dhe në Athinë Prebalte këtu i gjetëm prej bronci, Antigoneon. Njerëzit ta dinë se kjo është lugina me begat. Gjirë lugine Drinos, që përfshirë Dirokasta, është lugina nga më të begata të vëndit tonë. Historia jetës saj ka filluar që nga prehistoria deri në periudën Turko dhe Osmane dhe Tali Pashës. Me zhvillim më të madhë, kjo e pati si në gjithë botën e Mesdheut dhe në Balkan, e pati në periudën antike. Atë u ndërtua kjo krye qendër e kësaj lugine të begat, Antigoneja. Me një emër të madhë, mbreti Piroje e Pirit. Hannibali, strategu i madh i Kartagjenës që luftoi me Romën, tha i pari ishte Aleksandri, strategu i madh, i dyti është Pirua e Pirit, e treti janë vetë. Një domethënie e madhe që strategët e periudhës antike, një nga ata ngriti këtë qytet madhështor, që jemi krenar për historinë e këtij mbreti, i cili shtriu territorin e tij jo luftë vetëm në territorin e Ballkanit deri në Maqedoninë, por edhe në Itali. Atëherë, arsyeja pse vihet në këtë vend është për shumë gjëra ndryshme, por për ata që duan të dinë më shumë për identitetin, për faktin që ne jemi pasardhësit e Piros e Pirit, ky është vendi i duhur. Ky është një qytet sipas Piros, një qytet i ngritur nga Piroja e Pirit. Cila është historia e ngritjes së qytetit? Ne dimë histori, kanë shkruar autorët antik me dokumenta të shkruara që gruaja e parë ishte Antigona. Gruaja e parë e Piros. Dashuria e madhe e Piros. Dashuria e parë. Nga ishte Antigona? Antigona ishte vajze e Brenikës. Nga ishte, unë si kur ishte nga lagja tjetër. Jo, nga ishte. Nga ishim. Vajza e Brenikës, një martuar me i strateg Macedonas, dhe për duke u vranë luft, u martuar me Ptolemeun e Egjiptit. Dhe e mori me vete Antigonën e vogël. Aty, Brenika e vjera nëna e Antigonës, me disë oficerve që pregatitesh nga Ptolemeu, pa dhuntit e veçanda të këti mbreti, të vogël, Piros, që i shkathët, që i bukur, i fort, i zgjuar. Dhe zgjodhi për dhëndër. Edhe bëri dhëndër. Dhe ndihmoj, kuptohet i grua predominon, pandaj pa dëmfatje kemi këtë qëndër, dhe merit e saj, predominoj të Ptolemeu, ndihmoj me ushtri, me gjishka dhe e pruri në pushtet në Epir, dhe a i më vonë ndërtoj dy qytete, një në Thesproti me emrin e vjerës, Brenika, dhe një në Kaoni, që jemi këtë në lugin në Begat, shumë të pasur, me emrin Antigoneja. Pra, historia ka të dhëna të veçanta që turistët i pëlqejnë, i duan për të zhvillimi, se qytete kemi emi kudo, po është qytet i veçantë. Pirua duke arë si një mbret i fuqishëm, e ngriti këtë qytet të ri, jo mbi burime të vjetra, mbi një vendbanim të vjetër, krejtë të ri dhe i dha një sistem urbanistik të veçantë, bashkëkohor, hipodamik. Këtu ndërtimet janë ndërtuar të ndara zonat, kemi zonën e banuar që është kjo këtu. Kjo është zonë e banuar. E banuar. Do me thënë, këtu ku unë jam, qërë ka qënë? Ka qënë i nga godinat banesat e tipit peristil, i thonë. Kjo ka qenë një banes? Me tipit peristil. Që kjo është shyre e banesës? Borën, që, jo, më falë, ka këtë oborin qëndror. Obori qëndror. Oborin qëndror. Dhe rreth e për qarkë ka dhomat. Ambjendet. Uh-huh. Të parat janë të miqme dhe të burave. Miqë dhe bura. E, se po pse, ku këto i kemi dhe në Foinike. Qa gjetje bët ju që kuptuat që këtu ishën... Po ka objektet. Ishën objektet që kuptoj. Nga historia gërmive në Foinike, në Kasopit, dhe Greqë, ku do. Dhe një gjë dishka, miqë takoheshin me burat, priteshin në sol, kurse fëmra gratë i fusin në thelësi.
Ishin mandej. Mandej, nuk dilin në sken dhe nuk shifeshin prej miqve që vinin. Kjo është që fletë, do më thënë, në krye, në Iliri, në Epir, ishte një aktiviste për luftë e këshu, por jo e dukshme me njerëzit e përditshëm. Me njerëzit e përditshëm. Ndërkohë, çfarë është gjetur në Antigone që ka treguar me se mërshin njerëzit e këti qyteti? Janë gjithë shumë gjera. Që në hyrje të qytetit kemi rrotën e karrocës. Që tregon? Që tregon që rrugët janë të gjera, janë 7 metra, që kishte mundësi të kalon dhe karroca, dhe anash ishi trotuarët rreth 1 metrë gjysë. Që në qytetit jam nga Saranda, nuk i kam kajtë gjera sot. Të punuar me, me kaldrën, të kanalizuar rrugët, dhe ka një rrugë magistrale, thomi neve, që fillon që nga hirje që erdhën, dhe vazhdon këtu, dhe delte porta në hirje e poshtë. Rruga me gjatë Antigones. Rreth kësaj rrugë magistrale, thomi ne, në kuptim madhor, do në e ahrondëve, në dy kratë e sajtë, ndërtoheshin banesat. Banesat ka, tipi më i zhvilluar në atë kohë dhe në Greqi dhe në Iliri dhe kudo, janë peristili, aristokratik, kele, me të ardhura. Pse? Se ishin banesa me obor, të të shioni jetën, ishin një kaqe katin e parë, ishin dy kaqe pjase e mbrapme, me dy kaqe, dhe obori shërbende për të marrë dritë. Këtu ka qënë 12 shtylla, e rëthoni këtë. 10 me 8, me 90. Dhe ishin të stilit jonik, me ato ovet rëmëla jonik, se doriku është i thjesht, joniku është me i voshëm, me i avancuar dhe me i mirë. 12 shtylla ishin këtu, zbukurën. Këto banesat, zakonisht i kemi me mozaik dhe shtruar me mozaik. Janë gjetur mozaik këtu? Po, këto pa tjetër duhet të jenë me mozaik. Janë aristokratësh. Jo, keni gjetur ju? Ne kemi gjetë mozaik, fragmente matan, me budinën, kurse këtu nuk kemi kapur. Dhe gërmimi ka ngellë shumë. Mund dhe po të pastrojnë mi edhe mund të gjendet. Kolonat, qëfar kanë qënë këtu? Këtu kë është dhoma e pritjes e miqve. Këtu jemi në dhomën e pritjes? Prisni miq. Në katin e poshtëm. Katin si për prijet. Jetes. Këtu ishte dy kaqe. Kjo ishte 3-7-10 ishin kolonat tu. 3-7-10 jonike të bukura. Edhe minin drit gjithë këto ambjendet e tjera. S'kishin dritare atëre. S'kishin dritare? Po s'kish dritare atëre. Edhe kurse kemi dhe banesat e fjeshta, që kemi në atë lagja artizanat, që kanë obor këndor të brëndshëm. Hijet në anën e rrugës është dyqani, kanë dyqani që li kishin lidhje me rrugën që shistin, mbrapa ishin përpunimi, banesa më të thjeshta, dhe mbrapa ishte koridori këndor dhe dilje në oborë.